Biznesmeni Ergjys Agasi qëndroi deri në mesnatë në ambientet e drejtorisë së policisë së Tiranës, ku agentët e BK-s njëherë pas arrestimit bën ekzekutimin e masës arrest me burg. Agasi u kap për llogari të spak pas 8 muaj sharratie, akuzuar për abuzimet me tendrat e akshit, ndërsa udhtonte nga Elbasani në drejtim të qytetit bregdetar të Durrësit. Pasi u komunikua masa arrestit, biznesmeni u transferua në ambientet e bllokut të sigurisë, aty ku do të qëndrojë derisa të dalë para GKK-s për vlerësimin e masës. Operacioni u zhvillua pas ditën e 26 gushtit nga policia e Durrësit në bashkëpunim me Spakun, të cilët e kishin pikasur mjetin Audi me të cilin udhtonte Agasi që në qytetin e Elbasanit. Fox News ka siguruar edhe foto nga momenti i operacionit, ku dëllohet se makina me të cilën lëvizte Agasi është rrethuar nga forcat operacionale, të cilët prangosën bashkë me ish policin e shpallur në kërkim Uljan Shpatarakun, i cili drejtonte Audin RS6 me vlerë rreth 100.000 euro. Agasi është ndjekur për të paktën 40 kilometra drejt Peqinit, Rogozhinës dhe Durrësit, ku u arrestua në zonën e Plepave. Ndërkohë, gjatë kontrollit të mjetit janë gjetur rreth 4.000 euro, të cilat janë sekuestruar bashkë me Audin. Ndaj Agasit, gjykata e posaçme kishte caktuar masën arrest me burg në kuadër të hetimeve për dosjen e akshit, si dyshuar në krye të një grupi kriminal që përmes konkurrencës së pandershme, presioneve dhe ndikimit paracaktonte tendrat në këtë institucion. Sipas hetimeve, mbi 1.5 miliard lekë dhe rreth 470.000 euro janë paguar nga disa kompani në llogarinë e kompanisë E-Isolation të Ergjys Agasit, përfshirë dhe gati 1 milion euro vera të shtrenjta. Pagesat janë bërë formalisht për shërbime të ndryshme, por siç rezultuan nga hetimet, ato ishin në të vërtetë shpërblimi dhënë nga përfitimi i tenderave të akshit, pa lidhjeve të ngushta që Agasi kishte. Sipas pak me drejtoreshën e këtij institucioni, Mirlinda Karçanaj, ndërhequr pas marrjes së saj si e pandehur. Agasi akuzohet për të paktën 7 vepra penale, mes të cilave grupi strukturuar kriminal, konkurrencë e paligjshme nëpërmjet dhunës, heqje e paligjshme lirisë, shkelje barazisë së pjesëmarrësve në tendra apo ankande publike. Më vonë, aty u shtua edhe akuza e korrupsionit.